Në nisjen e aktivitetit të hidrocentralit të Moglicës ishte për inspektime dhe kryeministri Edi Rama. Punimet për ndërtimin e tij nisën në vitin 2015 dhe sot kjo vepër përbën një nga hidrocentralet më të mëdha në projektin hidroenergjetik të Devollit. Diga e Moglicës është më e larta në botë në llojin e saj, 167 metra. Ky hidrocentral, sipas kreut të qeverisë, do të ndikojë në fuqizimin e situatës elektroenergjetike në vendin tonë. Forcimi i sistemit shqiptar të energjisë do të vijojë me Skavicën, një projekt i prezantuar javë më parë që është premtuar të ndërtohet vitin e ardhshëm.